nuk është vendosur qëllimisht. Ndoshta është gabimi i operatorit, teksa mundohet të afroj portretin, dhe nuk ka vënë re çka shkruhet në krah të ministrit të brendshëm SAIMIR TAHIRI, por simboli ka rastisur të jetë hot, po aq i nxehur, sa edhe ky fjalim i parë i ministrit. Që mendoj se situata e rendit publik është shumë larg, shumë larg qenit normale. Madje përkundrazi, është alarmante dhe pa ekzagjerim, e them, është emergjencë kombëtare. Rastje të përditshme, plagosje, konflikte, vjedhje, dhuna realisht po i shkund themelet e shoqërisë dhe armët po flasin më shumë se sa fjalët. Takimi me shefat e policisë së shtetit vjen një ditë pas takimit me drejtorin e përgjithshëm të policisë, Hysni Burgaj, ka shprehur pakënaqësi për të gjitha strukturat e policisë. Nga sot, unë i pari, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, të gjithë ju dhe çdo punonjës i policisë së shtetit, jemi në provë. Në provën para publikut dhe ligjit për të zbatuar ligjin dhe për t'i rikthyer qytetarëve rendin dhe sigurinë. Jemi në testin publik për të bërë gjithçka, presin qytetarët prej nesh. Vjen dhe garancia që duhet të ketë çdo oficer policie në punën e tij. Do mbështesim pas një kursim drejtuesit dhe oficerët e përkushtuar të policisë së shtetit. Mbështetje e pakushtëzuar për gjithë ata që detyrën e justifikojnë me punë dhe punën e justifikojnë me vepra. Nga sot, unë pres që të bëni maksimumin tuaj, pa orar, pa kursim dhe mbi të gjitha pa kompromis. Askush prej punonjësve të policisë së shtetit në përmbushje të detyrës nuk do kthehet mbrapsht me telefon apo do pengohet të bëj detyrën në përmbushje të ligjit. Ministri ka kërkuar transparencë me qytetarët, duke kërkuar edhe vlerësimin e çdo konflikti në duke të vogël, rishikimin e strukturës së marrjes së kallëzimeve dhe rritje maksimal të punës për dhunën në familje. Publikisht të njohura dhe të patolerueshme.